shumë mirë. Allah e shpërbleft gjithë donatorët, Halilin, Halil Kastratin dhe kryetarin Balimar Rema edhe gjithë ata donatorët i cent që kanë dhënë për neve. Allah inshallah e shpërblen me gjithat mirat. Faleminderit për gjithëve. Shpin shumë mirë kanë bën. Faleminderit për gjithëve. Allah e jav shpërblef me të mira. Janë kushtet shumë të mira, ku jena ka na të jetu, janë shumë të mira, jo pak, por shumë. I falenderoj gjithëve, në gjithë donatorët, Halilin dhe Balimar Remin. Respekt për të gjithë, Allah isha Allah i shpërblen me gjithat mirat njëtë. Jena ka me një sobë, ta shi kena krejt mira, të kemi me banjo, kuzhinë, dhomat mira, saloni mirë, gjithat mirat. Allah isha Allah gjithat mirat ja usilë. Familje t'yne dhe në trup t'yne. Respekt për të gjithë. Bismillah. Përshëndetje. Qëshini, ajni mirë, shukadani. Qysh për jetë tani, urim? Vëllaj, qysh për mund. Veq e dhëmë kia kia dhe ne dhëmë tjetër? A, është një dhëmë paja, nuk është përbanim heq. Ajo është katastrofe dhe qëremitet janë tjek në kret. Për indikur, para se më dojë i ka hek të hojë dhe ka vendosë këto, të shpisë më kumetën e jashtë, më dëmohon vetëm që të salori që ta. Mundi, që ki dëshirë, mund, barë me këshirë. A punën në nësën, urim? Vëllaj, kushtë të më thirë në kosh, me pastru, në i sonë me bajt, në i qështu shka të ka nevoj. Gjus dite, një dit, qështu, qësa... Emri ju i zoj? Arjetë, dë fjallë që shpëjë të një. Vëllë që, vëllë që shpëshin e vëllë atë 5.000, djallin e kam smo. Qa ka djallin? Djallin e kam kalli, i mavi, u kam i smo të kanë. Pe kam? E lindjes. E lindjes. Po e falenderoj Zotin edhe Rëgjep Hajdarin, aj e ka operu me gjitha shpenzimet tina. E ka pas, kena pas me qu për në detja për në banjë, po s'kena pas mundësi. Pak që shokon, pak ma mirë është aj. Po shkojte doja i vetë, dhe se gjyshen e vetë e ka shumë smot. Kjo më i vogli është një vjetë e 5 mujë. A për unë një manë e kush, a për unë gjatë dëmë? Valaj. Vetëm jo dhe komunë. Komunja dhe e falenderoj edhe këta gjëllartë, sa rekës, edhe ata në kanë ndimu për bajram. Në kanë dhonë ndima, gjonë në shimore, në më dhonë që si gjenike. Falenderoj edhe kryetarin, dhe ashtu edhe juve personalisht, se edhe ju më këni ndimuar shpesher me gjonë në shimore. Urim në kënarë më ta një shpin. Për hajë. Për hajë u kovë, për hajë. Qa këne u? Fshati Budakovë, komuna e Suharekës, Berati po ma bënë me shenjë, Berat? Arti Qelenë. Donator, komuna e Suharekës, e cila është nga memorandumi bashkëpunus me neve. Edhe vetëm një donator tjetër është Arti Qelej nga Grejkovësi me banim në Cyrit të Zvicrës. Arti nuk është pja e parë kjo që e bërë. Për haju koftë. Harpo që fanë dhejtë për të një gjithë. Kryetar, Suarejke dhe donatori i Suarejkes. Dy fjalë për Artin. Për Artin nuk është tjera parë. Arti ka bërë shumë shpjerë për në Suarejkes, për më qësatës. Për ndi shumë dhe gjithë donatorëve dhe du falen dhe dhe gjithashtu, pa tjetër, pa tjetër. Në maru një numër të matë shpijanë Sarajka, ku vazhdojmë, nuk kemë nërë dhe në momentin e përgjët të shkipë. Se pak i me emocione, SMPS, Allah i shohë dhe shpërblen gjithë ata, një cendë dhe pashë në nërën, Allah i shohë. Për hajë u kuftë, për hajë, ba mirë zote kur mos ju humëta.